U gjobit dhe ju hoq patenta dyherë brenda 24 orëve, befason Lulzim Basha, kam 6 të tilla. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka reaguar pas 2 gjobave dhe pasi është marrë masa për heqjen e patentës dyherë. Basha ka thënë se kjo është hakmarrje nga qeveria. Është thjesht hakmarrje, pasi kam respektuar një më një rregullat e COVID-19. Të jeni të sigurt se mua nuk më bën pis dikush që ka marrë namin tashmë si kreu i një qeverie të delegjitimuar. Unë kam 6 patenta, ka thënë Basha për mediat.